Nuk leo që me telefon mi shqetsu musliman duke qenë namaz. Mos flasmi për muzika, që vendimi i muzikave në telefon është haram, që në telefon me vendu muzik, që për zilet e telefonit tënë të vendosh dhe një kong, e cida mos flasmi se çka e çka ngërthen në vete. Fatkeqësisht, me një realitet dhe me një dukurit tilë të keqe të ift, balafaqojme dhe me duke qenë namaz. Njoni e ka shtua të talava, tjetër e ka shtua tjetër, në qka obo, kur dhe falmi na. Ata ndëgjëm e zonin që, ata ndëgjëm Kur'anin, ata ndëgjëm dersin nasjatin, apo ata ndëgjëm muzikën e telefonit tonë. Dhe muslimat fatkeqësi e madhe se nuk e din edukatën muslimane që du të me pas, ndaj celularit ti, nuk e shtin në dorën gjep se pas kam i uprish namazi. A pse ngon talava, s'prishet namazi, normal është ajo. A më me shti dorën gjep, ti burit madhë për uprish ka telefoni, e ki farz me shti dorën gjep. E me ndalë telefonin tëndë. Obligim fetare ki me ndalë atë telefon. Na sot na është bo dukuri dhe pjesë përbërse e namazit, që kur ju themi drejtoni plotësoni safët, detyrojmë me i thonë ndalë telefonin. Qa kemi thonë na? A thëjmë Allahu Ekber, këtë dunjon ma shpine, ama telefonin në gjerë dhëtë me pas, dhëtë me punu. Se po na ikin miliardat e milionat. A pëse që sënë një alem, e pëse namazin tonë e vëndëm pikpytje, po nuk është pytje veç namazi jatë, është bytje namazi gjithë muslimanve, gjithë besimtarve që rizikon namazin e tymve, duke ndëgju fjalë të liga e të ulta në telefonin tënd, e mos flasmi për disa, çka e çka zvëndojnë në për telefonat e tyre, lusim Allahun që t'i uzon ata.